do në qendër të Prishtinës. Dhe në studime të shumta në zhvillimet e qyteteve të ndryshme, për shembull si Kopenhaga apo Vienna apo vende të ndryshme nëpër botë, dihet që qytetari nuk e ka problem të hecë deri në 500 metra. Domthonë, edhe çka bën me këtë? Me këtë, një farë mënyre ullë këtë kaosin urbanistik, se nëse makinat, një numër i madh i makinash hynë në qendër të Prishtinës, ajo shpejtësia e makinave ndalet, mirë po të gjitha janë të dhezuna, bën ndotje e hatashme e ajrit. Më thonë, një farë mënyre... Pa ka shumë, tash që po e mendoj në shumicën e këtyre pjesëve që i përmendet, ka parkinze ose janë duke u bërë. Tash, pra e kemi edhe të spitali, e kemi edhe të pjesa prapa ose në afërsi të palatit të medjave ose pas palatit të rinis, pra ka në disa pjesë parkinze, por problemi nuk po evitohet. Ka parkinze, mirë po duhet me i përcaktu parametrat, dhe më thonë duhet me i caktu prioritetet. Kush është prioritet në qendër të Prishtinës? Prioritet është qytetari, prioritet është nana me fëmijën, që mund me mujtë me shty fëmijën ose me hecë shlirëshëm. Prioritet është i moshuari, që duhet me dalë me hecë dhe me mujtë me uldikun. Prioritet janë rinia, që me pas ku me u dëfry, me pas vend rekreacioni. Prioritet është gjelbrimi. Prioritet është transporti publik, edhe aty në atë aspekt, më brenda kësaj zone, me një intervenim të vogël, ku duhet me i kalkulu, a kemi parkingje të numra, që nëse në rast që ne e ndalojmë hyrjen e trafikut publik në zonën qendër, e lejojmë ndoshta vetëm ata që jetojnë, edhe këtë autobusat, të cilët edhe ata mendoj që mundemi me i shëndru prej tash që i kemi dizel në elektrik, e bëjmë me njëherë, shtjelojmë disa probleme, shumë probleme, jo vetëm një. Shtjelojmë probleme të shumë ta. Aspekti tjetër, për shumë, mas palatit të rinis, qendra, arbëria, kretë kjo zona arbërisë që jetojnë